Njoftim. Superstar Market me vendolli në zonën e Drupullit, shpall vende pune vakante për pozicionet, kasier ose kasiere, menager ose menagere, sistemuese. Pranohen kandidate me vendbanim në zonën e Drupullit, të interesuarit të kenë arsimin për katës dhe eksperiencë pune. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 20 90 916. Pranimet janë të vlefshme deri më datën 20 nëntor. Rea Junior, lëngu më i mirë për fëmijët, nuk përmban sheqer, është 100% lëng frutash pa koncentrat, me të gjitha vitaminat e duhura për shëndetin e fëmijëve. Rea Junior, zgjedhja më e mirë për fëmijët tuaj. Le të plotësojmë botën e kënaqësisë fëminore me Rea Junior. Bashkohuni edhe ju në festën tonë në riapjen e dyqanit më të ri Top Shop dhe Dormeo në Gjirokastër, Bulevardi 18 Shtatori, pranë gjimnazit Siri Shaplo. Ju presim nga data 5 nëntor deri më 11 nëntor me super oferta vetëm për një javë. Do të përfitoni ulje të mëdha në produktet speciale si tenxhere shumë kërkuar elektrike me presion multicooker në çmimin special për vetëm 11.990 lekë. Shpërbërsi NutriBullet me çmimin më të mirë me 4.000 lekë kursim për 10.990 lekë. Rubiletin elektrik trik me ngroje për vetëm 4.990 lek. Mbrehësin special të thikave me 3 thika dhurat për vetëm 1.990 lek. Loja e veçantë për fëmijët Magic Track për vetëm 1.990 lek. Dhe super surpriza, oferta ekskluzive në dyshekët më të mirë Dormeo. Mbani mend, nga data 5 nëntor deri më 11 nëntor me super oferta vetëm për një javë në dyqanin e ri dhe më pranë jush Top Shop dhe Dormeo në Gjirokastër. Mos e humbisni. Jesë shpresë për çdo biznes, me çmime dhe shërbime që s'ke ku t'i gjesh. Por nuk mjafton me kaq, këtë fundit Jesë, shumë do ju kënaq. Ju vetëm oferta dhe çmime, do të kini edhe argëtime. 30 dhjetor 2018, 5 fitues me 5 çmime të pamenduara më parë. Udhëtim turistik, pushime dimërore familjare, TV Smart 40. Samsung Galaxy 2018, çek prej 30.000 lekësh, bonus 5% për të gjitha blerje deri më datë 30 dhjetor. Yes, shpresë për çdo biznes. Gëzuar festat me Yes Cash & Carry.